përsëri këtë vit në këtë skenë. Një duar trukitje për malësorin si çdo vit që na pret në këtë skenë të madhe. Mirë se keni ardhur në festivalin Hasi Johon 2018, në këtë festival që tashmë ka bërë rrugë, në këtë festival që po bën histori. Ky është edicioni i 29 i festivalit. Gjithë këto edicione që janë realizuar deri tani përbëjnë një tregim të gjatë, një histori të veçantë dhe shumë interesant, sidomos për pjesëmarrësit, për ata që kanë realizuar e po realizojnë këtë program, por edhe për organizatorët në veçanti, të cilët duhet të shkruajnë e të shkruajnë për këtë ngjarje që realizohet çdo vit në Gjonaj. Edhe këtë vit do të jetë një skenë e pasur që sjellin shoqëritë dhe ansamblet artistike nga të gjitha hapësirat shqiptare. E shoqëria kulturore artistike Malësori është një koqir, kurse shoqëritë tjera do të garojnë për çmimet e festivalit. Faleminderit shumë ju hasjan të dashur, ju hasjan të mi që ndani kohë për këtë festival, ju gurbeçar që vini nga Gurbeti për këto ditë maj të jemi bashkë në këtë ngjarje të madhe për Hasin, por dua të falenderoj sot, na ka ndëruar me pranin e ti, kryetari i komunës së Prizrenit, zoti Mytajer Haskukaj, një duar trukiti ju lutem. Kryesuesi i kuvendit, zoti Artan Abrashi, zoti Bujar Nërjovaj, zëvëndës ministri për shtetit lokal, zoti Gjevat Bajrami, drejtori departamentit të kulturës në Ministrinë e Kulturës, dua të falenderoj edhe përfaqësues tjerë politik e zyrtarë të tjerë, dua të falenderoj zotin Sir Hoxha që vazhdimisht është pranesh me ne dhe gjithmonë i pranishëm në këtë ngjarje. Por në veçanti, falenderoj edhe përfaqësues të KFOR-it, të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe pjesëtarë të Policisë së Kosovës që për tri net mbajnë rendin në këtë hapësirë me gjithë këtë praninë tuajën. Pa më për shumë kohë, dua të ftoj kryetarin e komunës që të bëj hapjen zyrtare të këtij festivali. Zoti Haskukaj, fjala për ju. Mirëmbrëma, të dashur pasion, të nderuar përfaqësues të organizatave të ndryshme kulturore që keni ardhur nga të gjitha trojet shqiptare, të nderuar përfaqësues të KFOR-it, të nderuar përfaqësues të TMK-s, të FSK-s, përfaqësues të institucioneve, është nderi madh të jesh në një manifestim i cili ka filluar në vitin 1976. Faktikisht, kur ka filluar ky manifestim, unë kom qenë vetëm 3 vjeçar, prandaj me të vërtet është një nder i madh të bësh hapjen e një manifestimi i cili ka një tradit kaq të gjatë artistike. Por çka është nderi më i madh është kur shikon këtë program traditor, i kemi dikurat 20 ansamble të ndryshme folklorike që vijnë nga vende të ndryshme të trojeve shqiptare, nga Macedonia, Kumanova, Shkupi, nga Tuzi, Bureli, Gjirokastra, e të gjithë ato viset tjera të cilët faktisht bashkohen këtu në Hasin e Prizrenit, edhe me një farë aspekti të regojnë që kulturën e kemi të përbashkë, të shikimin kulturore e kemi të përbashkë, dhe këto duhet të ruajmë, të shikimin folklorike të cilën në e kanë dhënë para alësit tanë, prandaj i përgëzoj të gjitha ta që kanë bërë këtë organizim dhe që vazhdojnë do të bëjnë organizimet të tila. Unë këtu zotohem që ne do të vazhdojmë të mbështesim Hasi Johon edhe në të armen, edhe mendoj që kjo festival do të rritet edhe më shumë, edhe me një farë aspekti duke të reguar të gjitha vlerat kulturore të popullit tonë. Edhe njerë i falenderoj të gjithë dhe uroj garat, si temi, të këndshme dhe një kosh të bukur për të gjithë ata që vinë të vizitojnë festivalin. Faleminderit. Faleminderit, zoti Haskukaj. Vërtet, festivali meriton një jetë të gjatë, ashtu si që ka bërë rrugë të gjatë dhe rritani,
Por gjithë këtë mund, gjithë këtë kohë, një kontribut të veçantë dhe merit të veçantë ka zoti Hasis Hodaj, drejtori i festivalit, i cili vazhdon të ketë kujdes të madh dhe të veçantë që të mbaj gjallë frymën krijuese dhe tradicionale në këtij festivali. Zoti Hodaj, e dorëndit, dëgjojmë një fjalë tuaje të shkurtër. Faleminderit shumë. Unë kohën e fundit nuk e kam, festivalet e fundit nuk i kam praktiku që t'jem këtu në skenë dhe të mbaj fjalim, se po thoj se i kam shpenzu gjitha fjalet që e dediku këti festivali, por sot jam këtu për një arsye. Do të thras para jush profesorin e muzikës, njerin që tër kohën, tër jetën ja ka kushtru folklorit burimor, kultivimit të ruajtjes, përpunimit të instrumenteve të frymës, ekzekutimit të tyre, një Hasjani që krenohemi ne me te, është Shaqir Hoti, për cilin qili organizativ ka para po që me një mirë njohje, me një falenderim modest të falenderoj, dhe të kërkoj që ajë tjetë të me ne sonte edhe për të marrë këtë mirë njohje, këtë falenderim, po edhe për të ekzekutu sekvenca të folklorit me instrumentet e ti që veti përnon dhe veti ekzekuton. Pastaj ata tim kujtë të ambër që vazhdimisht na kanë përcjell dhe përcjellim ne edhe në për ekrane, edhe në për radio e tjera tjera. Zoti Huti, faleminderit shumë, jemi shumë mirë njohës që je sonë të këtu me ne, që i dhe organizativ ka para po që një mirë njohje, hajde me të mirë, hajde. Një falenderim për veprën jetësore që keni kushtu folklorit burimor, dhe shpresoj që do të jesh edhe shumë vite në festivalin tonë dhe këtu bashkëmi. Unë të njërë e kam gjerë për tesim që të një bërë, sepse këto tingu i këmarë në hasë edhe për këtë të gëvëmën të vetë. Juve ju përgëzaj për organizimin e festivalin, sepse në këtë mirë sa da pëdëllë, rrujnë një shkenka muzika jo në tradicionale. Një përgjë.